Është zhvilluar në Lezhë një kumtesë përkujtimore në kuadër të 76 vjetorit të rënjes historike të kapitanit të mirëditës Mark John Marku, komandantit legjendar të Shqipërisë etnike. Figura e tij për dekada me radhë gjatë regjimit komunist u la në harresë pasi ai deri ditën kur u vra konsideroi edhe makthi kupolës komuniste, pasi drejton të rezistencën armatosur në Mirdit dhe mbarveriu në Shqipëris. Ndue Oroshi, kryetari i shoqatës Trojet e Arbrit, tha se kapitani Mirditës Mark John Marku është lënë në harres nga historia komuniste. Edhe sot e kësaj dite Shqipëria dhe Shqiptarët janë duke ndirë pasojat e vrasjes së orës e Shqipëris. Mirdita është me fatë që për 5 shekuj bëri qëndres anti-Osmane dhe kësaj qëndresi i priu dera fama dhe kapitanve të Mirditës, të cilët me një kushtrim burrash mblidheshin në shpalë 12,000 burra të përgatitur për luftë. E kam një thirrje për gjithë mirditorët, pavarësisht se ku jetojnë në Mirdit, në pjesë të ndryshme të Shqipërisë, Kosovë, Evropë dhe Amerikë, që t'ju kthehen vlerave të historisë dhe traditës së Mirditës. Nuk mund të shkruhet historia e Mirditës pa derën e kapitanit Mirditës, se pikërisht kjo derë për 13 breza ishte në kryet Mirditës dhe ju ndejti afër mirëditorëve si për mirë, si për keq. Artan Leshi, pasardhës i familjes së Gjo Marku në Mirdit, u shpresë se shqiptarët duhet të njihen me historinë e dyerve të mëdha që shpëtuan këtë komb nga zhdukja dhe mbi të gjitha, të mos harrojmë të shkuarën pasi armiqtë të vjetër nuk bëhen miq të rinj. Si sot 76 vite më parë Mirdita kishte mort. Vesh trupit të kapitanit, u vra tradita, u vra çdo fis Mirditas. U vra Mirdita etnike. Si sot ne po kujtojmë një ngjarje që duhet kujtuhet tash 30 vjet të paktën me hyrjen e demokracisë. Fjala ime nuk është shkencore. Fjala ime është vetëm përgëzuese për pjesëmarrjen tuaj, e në veçanti për oratorët dhe organizatorët e këtij aktiviteti. Historian dhe studiues nga mbartrojet shqiptare mbajtën kumtesa në këtë akademi për nder të John Mark Johnit, njeriu simbol të rezistencës armatosur kundër regjimit komunist. Mark John Marku ishte kreu i rezistencës armatosur kundër instalimit të regjimit komunist në Shqipëri. Ai udhëhiqte grupet e rezistencës në Mirdit dhe mbarveriun. Ai së bashku me 28 pjesëtarë të grupeve të rezistencës ranë në pritën e ushtrisë dhe sigurimit që drejtoheshin nga ushtarak rus dhe serb në vitin 1946 në prosek të Mirditës. Pas një lufte të ashpër, grupi i Gjo Markut çau rrethimin, por Mark John Marku u kthye për të marrë shokun e plagosur, teksa aty u plagos edhe vetë. Në këto rrethana ai zgjodhi vetvrasjen për të mos rënë gjallë në duart e sigurimit. Rezistenca armatosur kundër instalimit të regjimit në Mirdit vjoj deri në vitet 1953 deri në vitin 1954. Gjatë kësaj periudhe 10 burra u vranë në luftime dhe u pushkatuan, me mira familje u internuan, teksa territori rrethit të Mirditës u nda në 5 krahina.